Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kandidati për president në Republikën e Maqedonisë së Veriut nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim, Bujar Osmani premton certifikimin e funksionarëve për korrupsion dhe ndikim rus në rast të zgjidhjeve në krye të shtetit. Për realizimin e këtij projekti, ai premtoi ngritjen e një bordi ndërkombëtar të përbërë nga SBA, BE dhe NATO. Sipas tij, ky bord duhet të japë certifikimin e çdo funksionari publik, duke filluar nga politikanët. Përballë në garën për president nga radhët e shqiptarëve është Arben Taravari nga Alianca për Shqiptarët. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë nga Maqedonia e Veriut të përqendrohet tek integrimi pas zgjedhjeve. I dërguari i SBA-s për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, deklaroi se qeveria e kaluar ishte e përkushtuar ndaj antarësimit të NATO dhe rrugtimit të BE, dhe pritjet tona janë që qeveria e cila do të dalë nga zgjedhjet të jetë e ngjashme e përkushtuar ndaj antarësimit të NATO, aderimit të BE dhe luftën kundër korrupsionit. Escobar theksoi se Maqedonia e Veriut dhe Bullgaria janë anëtare të rëndësishme të NATO-s dhe aleat të Washingtonit, dhe për këtë qëllim administrata amerikane dëshiron zgjidhje paqësore të gjitha çështjeve. Gjyqësori vijon të mbetet një shqetësim në Maqedoninë e Veriut. Sipas raportit të fundit të GRECO-s, raportit kundër korrupsionit të Këshillit të Evropës nga Maqedonia e Veriut, edhe pse është bërë progres, pasi 14 nga 19 rekomandimet janë zbatuar, ka ende punë për të bërë. Raporti i GRECO-s vëren se regjimi disiplinor i zbatuar për prokurorët nuk është rishikuar. Si shtuhet në raport, ligji për prokurorinë publike ka ulur në vend që të zgjerojë vëllimin e dënimeve për prokurorët. Ndërkohë vijojnë kritikat për pjesëmarrjen e ministrit të drejtësisë në Këshillin gjyqësor me detyrë zyrtare. Grupi vendeve kundër korrupsionit i Këshillit të Evropës shpreu keqardhjen që nuk ka përmirësim në drejtim të sistemit të sanksioneve të parashikuara nga ligji për parandalimin e korrupsionit dhe konfliktit interesit, nëse konstatohet shkelje standardeve etike dhe integritetit të deputetit. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Gjykata e lartë në Shqipëri vendosi që dosja 21 janarit të hetohet nga prokuroria posaçme. Me një vendim të saj, ai kërkoi SPAK të regjistrojë procedim penal për Sali Berishën, Lulzim Bashën dhe Andrea Prendin. Gjykata e lartë e quajti jo të drejtë vendimin e SPAK për të mos nisur procedim penal. SPAK duhet të regjistronte procedimin dhe duhet të ishte kthyer përgjigje nëse kemi elemente të veprës penale apo jo, argumentuan gjyqtarët. Ish ministri i Mbrojtjes së Shqipërisë, Fatmir Mediu, sot refuzoi të përgjigjej pyetjeve të prokurorëve të SPAK për tragjedinë e Gërdecit. Ai bëri një deklaratë në gjykatë ku tha se do të përgjigjej vetëm pyetjeve të avokatëve dhe në momentin që do të pyetej për tyre. E para njëherë që mendoj që pyetja e dëshmitarëve duhet të ketë logjikën për të shkuar të vërtetës deri në fund. Unë nuk jam këtu për të bërë prokuroria statistikën në qoftë edhe gjykatë, po jam për të shkuar të vërtetës deri në fund, pavarësisht se procesi është tërësisht i paligjshëm. E kam theksuar që 17 vjet nuk jam pyetur. SPAK-u kishte kohë 2 vjet, jo vetëm pyetse, por edhe të korrigjonte veprimet e paligjshme që ka bërë prokuroria më parshme, dhe nuk e bëri. Edhe mendoj që është në shërbim të vërtetës që unë të pyetem në fund procesit. Pas seancës së radhës në gjykatën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, Mediu tha se nuk ka fakte për shpërdorim detyre. Ai tha se ishte gati të përgjigjej pasi dëshmitarët të pyeten të gjithë, edhe ata që janë jashtë vendit me videokonferencë. Që unë të pyetem në fund procesit, ku e kanë kërkuar dhe avokatët e mi, ku ka drejt dhe prokuroria të pyesi, ka drejt dhe gjykata, ka drejt dhe familjarët. Pse në fund? Sepse mendoj që është mirë që gjithë secili të gjithë rrethana dhe faktet e dëshmive, por njëkohësisht edhe argumentat do të shkresorë. Dhe kjo e bën më të plot dhe më të qartë edhe raportin tim me procesin. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.